Është përkujtuar në qytetin e Pogradecit 78 vjetori i çlirimit. Të pranishëm në homazhe kanë qenë autoritete vendore të qytetit liqenor, kryetaria e Këshillit të Qarkut të Korçës, si dhe veteran, familje të dëshmorëve dhe qytetarë të tjerë. Ata janë ndalur pranë lapidarit të brigadës së 15 sulmuese, ku kanë vendosur kurora me lule në nder dhe respekt të rënve për lirinë e vendit. Lavdin jetë jetëve për të gjithë ata që luftuan dhe dhanë jetën për të çliruar qytetin nga pushtuesit, duke mos kursyer edhe jetën e tyre, është shprehur në kryetare e bashkisë së Pogradecit, Entela Gusha. Jemi mbledhur sot si çdo vit për të kujtuar një nga datat më të rëndësishme të qytetit tonë, ditën e çlirimit. 30 gushti 1924 është e shënuar në kalendarin historik të qytetit si një nga ngjarjet më të shënuara të luftës të çlirimit të Pogradecit nga nizafashistët. 30 gushti për vjetorin i 78 vjet e çlirimit Pogradecit. Pogradeci në luftën e tij shekullore ka dhënë një kontribut të vyer dhe veçanërisht në atë kontar gjatë luftës së dy botërore. Në luftën antifasiste në Tiranë qytetare, Pogradeci dhe krainët e tija që në kohët e lashta dhe deri në luftën e dytë botërore ka dhënë një kontribut të veçantë. Në formimin e shtetit shqiptar, në luftën për pavarësi, për konsolidimin e kulturës shqiptare, kontributi popullit Pogradecit dhe krainave të mokrës të rrezës në luftë për çlirim nacional shqiptare ka qenë i madh. Ka krijuar qendrën e parë në rreth dhe në qark. Me 17 prill u formua qendra partizane e mokrës me komandant Veli Sollaku. Ndërsa me atë 22 maj 42 formohet bataloni me komandant Heronin e popullit Veli Sollaku. Të gjithë të pranishmit janë dalur më pas edhe në Muzeun Historik të qytetit, ku u çel një ekspozit fotografike me momente nga lufta e dytë botërore, ndërsa një pjesë e materialeve janë shfaqur për herë të parë. Ekspozita ka më tepër foto të cilat janë i përkasin periudhës së luftës së dytë botërore, por të cilat ekspozohen për herë të parë. Fotot janë pjesë e batalionit Intra, i cili ka luftuar gjatë luftës së dytë botërore, sidomos gjatë luftës italo-greke. Dhe ato janë siguruar nga ana jonë në përmjet pasardhëve, ushtarëve italianë të cilët kanë luftuar në Pogradec. Pogradeci ka qenë ndër qytetet e para në vend që është çliruar nga pushtuesit e huaj 78 vite më parë.